Kryeministri Edi Rama u rikthye në studion e emisionit Opinion të Enter në një intervistë përballë gazetarit Blendi Fevziu. Pavarësisht debatit të madh publik që shkaktoi, Rama ka refuzuar të komentojë arrestimin e ish presidentit Ilir Meta. Arrestimi e paraqitjes vet mund ndodhin vetëm nëse SPAK-u apo prokuroria i thret dhe pastaj i arreston. Policia nuk lajmëron kur arreston, kur asnjëherë, është në protokoll. Ndërkohë që pse ndodhi kështu në këtë rast dhe pse s'ndodhi ashtu në atë rast, juve vazhdoni investigojeni ose komentojeni si doni, unë nuk marr pjesë në këtë. Ju nuk e komentoni. Pare. I pyetur edhe për mendimin që vijon të mbajnë në arrest shtëpi e kryedemokratin Berisha, Rama i quajti hallexhin të drejtësisë. Ata mund të pretendojnë çfarë të dëshirojnë, janë drejtë dyre të ngrenë pretendime se janë në hall shumë të madh me drejtësinë. Për ministrat dhe deputetët socialistë që ndodhen pas sekurave, tha se ky është një frut i drejtësisë së re që ai e ka mbështetur. Për këtë punë është bërë reforma drejtësi. Për këtë punë SPAK-u ka mbështetjen time absolute. Amerikanët kanë sjell Notes Rockun këtu, sepse këtë gjë e ka sjell Partia Socialiste e Shqipërisë. Me mua në krye. Kur u pyet nëse i friksohet një përballje të tij me drejtësinë, Rama risolli një deklaratë 20 viteve më parë kur ishte kryetari i Bashkisë së Tiranës. Nuk ka bir nëne apo birë që birë tjetër që mua të më dalë për para dhe të më thot që 100 dark e imja, për x-it, apo 100 dark e imja si taksapagus gjëndet në gjepin tënë. Kjo është një histori qenç. Si që nga histori qenç? Leha qenç. Nëse SPAK-u do ju thras, do shkoni... Mua, po pëse më shkoj? Pa tjetër. I pyetur për situatën e kriminalitetit, Rama mohon që ajo të jetë rënduar. Krimi në Shqipëri është më i tkurur dhe më i zbrapsur se kur ndonjëherë në historinë e këtij vendi. Kryeministri komentoi edhe akuzat për udhëtimet me charter apo biletat e ndeshjes së basketbollit në New York gjatë vizitës së javës së shkuar në Shtetet e Bashkuara. Ajo bilet as nuk blihet, as nuk shitet. Si kryeministër fluturoi me avionin e posaçëm. Në çdo rast që un fluturoi me familjen për arsye private, un marr bileta të Wizz Airit, marr bileta të Air Albanias, me bileta si gjithë tjerët. Të moshuarve u premtoi një bonus më të madh në fund të vitit dhe rritje graduale të pensioneve. Bonusi që do jetë këtë vit, minimumi do jetë i njëjtë edhe në fund vitit tjetër. Dhe ndërkohë, po bëjmë edhe planin e rritjes graduale të pensioneve. Po rritje që do hapet thesi dhe do merrni 400 euro pension minimal nuk ekziston. Nuk ndodh, sepse bie shteti. I vendosur u shpreh edhe për antarësim në Bashkimin Evropian përpara dekadës. Shqipëria ka të gjitha mundësitë dhe ne do ta bëjmë gati që të futet në Bashkimin Evropian përpara 2030-s. Rama sqaroi edhe çështjen e krijimit të një entiteti sovran Bektashi duke deklaruar se për të vijojnë diskutimet. Nuk është një shtet në kuptimin që